Si rezultati i kontrolleve të bazuara në informacionet e inteligjencës policore, forcat e posaçme operacionale dhe seksioni për hetimin e narkotikëve të drejtorisë vendore të policisë Durrës lokalizuan dhe vunë pranga shtetasin e shpallur në kërkime iniciale DM 41 vjeç. Për të gjykata e Durrësit kanë nxjerr urdhën ndalimi për veprën penale prodhim dhe shitje narkotikëve. Gjithashtu nga kontrollet për ekzekutimin e urdhrit në korrik të vitit 2024, policia gjeti në banesën e 41 vjeçarit një armë zjarri pistolet që posedoi pa leje. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.